Mezdita në sejndes, Këshilli Bashkiak zhvillojnë mbledhjen e radhës në përmjet mjetëve të komunikimit elektronik, ku u miratuat dhe bugjeti Bashkisë Durrës për vitin 2021. Zhvillimi mbledhjes online nuk krijoi mundësi për pjesëmarrjen e medias dhe komunitetit, duke ngritur pikë pyetje mbi transparencën e vendimeve. Adrianet ju drejtua Këshillit Bashkiak për të marrë informacion më të detajuar mbi zërat e bugjetit, por nuk ju mundësua me motivacionin që Bashkia Durrës në një moment të dytë do të jepte të dhënat e kërkuara. Megjithatë, televizioni Adrianet mund të mësoj se buxheti i vitit 2021 është përcaktuar rreth 2.9 miliard lek, nga të cilat rreth 557 milion do të shkojnë për menaxhimin e mbetjeve. Nëse këtë zë e krahasoj me vitin aktual, ku ishin përcaktuar 378 milion lek, duket se ka një rritje të konsiderueshme, pasi rreth 19% e buxhetit vjetor do të shkojë për menaxhimin e mbetjeve. Ky është viti i dytë rallës që buxheti miratohet pa asnjë kundërshti, pasi në Këshillin Bashkiak mungon zëri opozitar, ndërsa mbetet për të parë se për çfarë do të shpenzohet ky fond për menaxhimin e mbetjeve.